أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد شيخ فلم فالمدرم الله عز وجل i cili na mundsoi që sërish të takohemi. Lusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu të na mësoj nga nga dini i ti. tij. Lusim Allahu subhanahu wa taala që Allahu të na atë të cilën e kemi harru. Lusim Allahu na zëvojël që që nga këto çaste të, të përfitojmë nga dini i ti. tij. Ne edhe më tej vazhdojmë të flasmi mbi ditën e llogaris. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon me një hadith të vërtetë që e ka nxjerr këtë hadith Abdullah ibn Abbas i radiallahu anhuma thot për nga meri sallallahu alaihi wasallam 70.000 njerëz prej umetit tim do të hinë në e Allahut pa u logarit dhe pa u dënu pra nga, nga ke hadithi për nga meri sallallahu alaihi wasallam e kuptojmë se njerëzit në ditë në gjikim Njësoj disa do të hinë në gjenetin Allahut pa u logarit, ndërsa disa të qertë logarin do të kënë të letë, e të qertë do të pytën dhe do të logaritën ranë në ditën e gjikimit. Do të njëfemi me këta njerës të cilët do të hinë në gjenetin Allahut pa u logarit dhe pa u denu. Kush kë janë këta njerës? Shë thapë nga meri sallallahu alaiho sellem dhe pastaj për nga meri sallallahu alaiho sellem, hiri në dhomën e tij. Shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam u jetën dhe bisu, biseduan vallë cilët janë këto njerëz të cilët do të hinxhen në xhenetin e Allahut pa u llogarit dhe pa u dënu. Atëher pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e definoi dhe tha këta njerëz të cilët do të hinë në xhenetin e Allahut pa u llogarit janë ata të cilët nuk kërkojnë që të u bëhet rukje nga të qerët. Gjithashtu janë ata njerët të cilët, nuk besojnë në besitnia të ndryshme. Janë dhe ata njerëz të cilët i mbështecën Allahu Ta'ala o xhel karejtësisht. Njëri nga shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i quajtur Ukash. U ngrit në mëxhlisin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe tha ja rasulullah, bën dua për mua që të jem prej atinve. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ti je nga ato. Pastaj u ngrit një qetër dhe tha ja rasulullah, bën dhe për mua që jem prej atinve e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ju përgjigj ati dhe i tha ta kaloi ti u keshja. Pra kja është hadithi për sallallahu alaihu sallam, që për sallallahu alaihu sallam në banë me dhije, se në ditë në gjikimit, do të kënë disa, do të hinë në gjennetin Allahu disa njerës, pa u logarit, pa u dënu dhe pa u pyt. Për sallallahu alaihu sallam, gjithashtu nga të regon me një hadith të vërtet, dhe thot, Allahu Azza wa Gjell, më ka premtu, që kanë për të hinë gjennetin, e Allahut nga umeti im, 70.000 njerëz, dhe thot për nga meri sallallahu alai sallem, këta 70.000, dhe të mi, hinë gjennetin e Allahut, pasi që nga umeti im do të pushojnë në gjennetin e Allahut para tëre. Pra nga ke adit në banët me dje, se nuk do të thotë këta 70.000 që hinë gjennetin e Allahut, që do jen të jenë të parë që do të, do të hinë në gjennetin e Allahut. Po janë, ata të cilët nuk logaritën, ndërsa ata që logaritën do shtë letë, do të te kalojnë edhe këta. Të njehemi në manirë pak ma detale, cilët janë cilësit e këtire që hinë gjennetin Allahut, pa u logarit, duke shpesu Allahun azzë o gjellë dhe duke lud nga aj, që të nabanë prej atinve që hinë gjennetin Allahut pa u logarit. Pra i lumë të ati njerëzve të at, atyre të cilët arrin gjennetin Allahut pa u logarit fare, kurse të qërët që ndrojnë para Allahut azzë o gjell, dhe logaritën për vej për të të tjere. Njëra nga cilësitë e para nga këta janë ata që nuk në kërkojnë që, që të bëhet rukje nga të tjerët. Nga se rukja është hak dhe vërtet. Pra rukje i thuhet këndimi i Kur'anit apo leximi i Kur'anit të mbi ata të cilët janë të sëmur apo kanë mësish dhe kështu më radhë. Pra këta janë njerëz të cilët i mbështeten Allahut Azza wa të rësisht. Nuk kërkojnë nga të tjerët që i bëjnë rukje. Po japin përparësi durimit, sabrit dhe i mbështetën Allahut Azza wa Jell dhe shpresojnë që të jenë të jenë të parë që hin e Allahut pa u llogarit. Nga hadithi hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam nuk në kuptohet se rukja apo leximi i Kur'anit Kerimit të semurit nuk në kuptohet se është e ndaluar në dinin Allahut. Derisa dieta disa dietar në komentin e këtij hadithi të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam thojnë se lejohet që edhe atyre të bëhet rukje, mirë po ata nuk kërkojnë nga të tjerët që të bëjnë rukje. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na na këshillon me një hadith dhe thot: Ai i cili ka mundësi që i të bën mirë vëllau të vet apo të ndihmon, le të ndihmon. Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam varej që një shërptore në, në shtëpin e ti, ku jeshtë të zbeh, fitira e saj. Tha për nga meri sallallahu alaihi sallam, bën një rukje kësaj nga se ka mësish. Gjithashtu nga transmiton nga Ebu Sa'id al-Khudri radiallahu an, të regon që ishte me një sh me shok të ti me një uthim, hinën me një fshat. Në atë fshat, nuk pranuan fshatardh, e ati fshati që ti gostisin shok të pengamerit sallallahu alaihi sallam. Por sa kaluan fshatin, Jo lajmi se i pari zotëria i ati fshatit është të sëmur Dhe kërkuan nga shok të pengameri sallallahu alai sallam Që t'i bëjnë rukje Dhe e pytën dhe than A ka në kush nga mesi juaj që din të bëjnë rukje U përgjigj e busaid Khudri l'kudri radiallahu an Dhe tha Unë jam a i cili di të bëjnë rukje Mirë po, Ebu Sa'id al-Khudri radiallohan, në këtë rast mirë po Ebu Sa'id al-Khudri radiallahu an ta pasi që një nuk ju nuk, nuk pranuat që të na gostit një në fshatin tuaj ta dojmë ne për t'i ban rukë kje këti zotrijes tuaj ta dojmë mos që t'na ipni diçka në kompenzim në asaj që cilën e bojmë rukën dhe kërkuan nga ta fshatart 20 apo 200 dhejre si që kanë ardhë në disa hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Abu Sa'id al-Khudri ja lexon Al-Fatiha në shtatë herë dhe shërohet. E pastaj thot Abu Sa'id al-Khudri, asnjëri nga ju mos ta han diçka për ideleve derisa ta parashtrojmë ta pyesmi pejgamberin sallallahu alaihi wasallam sa na lejohet apo nuk na lejohet që të marrim diçka prej rokjes. E pyetën pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ia ja pohoi dhe ja lejoj dhe tha nëse ka ngel diçka më sjellni dhe mua. Pa nga kjo hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam na bëhet me dije se të të i lexojsh Kur'an, të i lexojsh apo rokje një të sëmurit lejohet në dinin Allahut Azza wa Jall. Mirë po, duhet pa, pa parasish se shumë pretendojnë që frien me kurani i kerim, apo bajnë në me kurani i kerim, me gjitha ta, runazon në doshtë të janë prej magjistarve. Për këtë arsi e djetarët, kanë kan, kan që të jetë rukje e sakt, tre kushte e para, prej atinve të jetë nga kurani i kerimi dhe suneti për nga merit sallallahu alisillim. Të lezojt në gjuhën arabe, në gjuhën të cilën ka zbrit kurani i kerimi, dhe e treta nga ata që i sëmuri mos të mbështetet në rukje apo mos të mbështetet në sebebe, po të kërkon shërim nga ona Allahut Azza wa Gjell, nga se Allahut Subhanu wa Taala është i vetëmi që shëron. Gjithashtu nga cilësit e këqire që të të hinë gjennetin Allahut, pa u logarit fare, pa u denu janë ata të cilët nuk besoj në bestitni të ndryshme, si që është Besit një të ndryshme i cili pretendojnë disa njerë se u thimi filan ditën nuk ka shmirë të u thohët. Apo, nëse niset me një u thimë dhe jam ja, pret rrugën ati diçka, a i mërzitit parat dhe, dhe mendon se do t'i ndodhe dhe një telasha dhe një problem. Apo, ardhja dhe një zogut në shtëpi në ti pretendon se ka mendodhë në atë shtëpi një bela një sprovë. Pra këto besit një të ndryshme që ishtë dhe në kone për nga sallallahu alai sallem, të këmë të cilët, kur pregatishin për otim, e mishin një zog dhe e shlonin të fluturon. Nëse zogu fluturon të në anën e gjathë, mendonin dhe pretendonin se utimi të tërë është i mirë. Ndërsa nëse zogu fluturon në anën e majtë, u këtheshin për utimit duke besu se utimi të tërë është i ligë. Pra edhe këto besitni të ndryshme të cilët deportojnë në mesin e popullatës për shkak ignorancës, për shkak padive të ndryshme, këto nuk kanë të bëjnë fare me dinin e Allahut Azza wa Jell. Për atë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha me një hadith nuk ka besitni në dinin e Allahut subhana wa taala. Gjithashtu disa pretendojnë se pastrimi ditën e martë nuk lejohet ndinin Allahut të zogjel. Dështë të janë bazu me një hadith që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka treguar dhe ka thonë se Allahu subhanahu wa taala të keqen e ka kriju ditën e martë. E kjo nuk ka të bëjë fare me të vërtetën, nga se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam vetëm ka treguar rënditjen e krijimeve që Allahu azza wa jall ka kriju diçka në tokë e nuk ka të bëjë fare me të vërtetën që ditën e martë nuk lejohet të pasrohet apo nuk lejohet të pastrohen teshat dhe kështu me radhë. Gjithashtu nga cilësitë e atinve që do tjen banor të jenë banorë të xhennetit janë ata të cilët në një transmetim thotë la yektun, që do të thotë që nuk përdorin gjegjen e zalmin për shërimin e çerë. Pra edhe pse në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është përdorur një send i tillë, mirë po, për shkak pasojave pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk e ka preferuar dhe prej cilësive që cilën ka arë në hadithin e pengamerit sallallahu alai sallem, që ata të cilët do të hinë në gjennetin Allahut, pa u logarit, pa u dënu, janë ata të cilët i mbështetën Allahut azze o gjil kërejtësisht. Pra Allahu subhanahu wa ta'ala, i donë ropë të ti që i mbështetën Allahut subhanahu wa ta'ala, dhe thotë pengamerit sallallahu alai sallem, la u të wakkeltum ala Allahi haqqa të wakkull, la razakakum kema jërzukut tajrë, si kur që ju t'ju mbështet një Allahu t'a zëvogjel, si që t'a Allahu Subhanahu wa ta'la t'i mbështetet, gjë ju kishtë e furnizu, si që furnizon zogun, i t'ili del për qërë dhe ti, der për qërë dhe së ti ju dhe kërthehet në qërë dhe e ti ingopur. Me gjitha ta nuk në në kupton, mbështetja në Allahu t'a zëvogjel, braktisja apo lonja e se do e mos duhet që njeri ju t'i mërë se dhe ti mbështetet Allahu ta zuajel. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte ai cili i mor sebebet, për këtë arsye dhe emigroi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i shokët e tij që të emigrojnë gjithashtu në Etiopi. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i mor të gjithë shkaqet dhe sebebet e pastaj i mbështet Allahut azza wajel. Si ka mundësi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam të thotë të mbështetemi Allahut azza wajel? pa i morë se bepët kurse është aji cili ka thonë se Allahu Azzo Gjell funizimin ma ka caktu në njëhijet e shpatëve të mija. Për këtë arsije, Allahu Azzo Gjell në shumë jetë preferon dhe në porosit që në ti bërshtet me Allahut Subhane wa Ta'ala. Me gjitha ta në tregon Allahu Azzo Gjell gjithashtu për mërjejmen që Allahu Azzo Gjell e lafdron mërjejmen me gjitha ta të Allahu subhanahu wa taala që e porositi Meryemën në anën e Isait alayhis salam dhe i tha wa huzzi ilayki bi jidhi an-nakhlati tusaqit alayki rutban janiya pra ti shkundë trup trupin e hurmës se të të bëjnë hurma të freskëta pra Allahu azza wa jall ishte i fuqishëm që ti zbrit hurma të freskëta pa e trupin e hurmës megjithatë Allahu Azza wa Jalla në përmes këti ajeti, në përmes kësa i porosie, në përmes këti urdi, në mësoj dhe i mësoj ropë e ti që ti morin sebebet. bebet. Gjithas shumë thotë Allahu Azza wa Jalla për mbështetën wa me jetë wakkel ala Allah fe wa hasbu. Pra i cili mbështetët Allahu Azza wa Allahu Azza wa Jalla do t'i mjafton. Allahu Azza wa Jalla i mjafton. Nga se aji ka mbështet të fuqishmitë ju ka mbështet ati që Allahu Azza wa Jell ka premtu se do të ndimon. Pra dhe ti mbështet me Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Të srehomi në fuqinë Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Të srehomi të Allahu Azza wa Jell si që shtrehu Ibrahimi a.s. Pra Ibrahimi a.s. Kur jo muslimanët, jo besimtartë mushrikët i dhojtartë në kohën e Ibrahimit a.s. U të buan të gjithë që ta hedhin Ibrahimin a.s. në zjarë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregoi me një hadith të vërtet dhe tha Ibrahimi alayhis salam kur u hodh në zar e tha fjalën hasbun al, hasbi Allah wa ni'mal wakeel fjala më e bukur dhe më e mirë është fjala e Ibrahimit alayhis salam kur i tha jell, afton, Allahu azza wa jall na mjafton Allahu azza wa jall s'ka ndimtar dhe mbështetës më të mirë se Allahu subhanahu wa taala. Në atë çmças dat moment kur i mbështet Ibrahimi alayhis salam, Allahu ta'ala zotëll, Allahu porositi që zjarri të bëhet i ftoft dhe i freskët për Ibrahimin alayhis salatu wa salam. Gjithashtu dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e tha një fjalë që Allahu azza wa e regjistroi dhe e zbriti në Kur'an Kerim në luftën e Ahzabit kur të gjithë arabët u bashkuan për ta sulmu Medinën, qytetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të gjithë arabët u tubuan për ta luftu Islamin dhe njerëzit erdhen dhe e lajmëruan pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe i treguan se të gjithë arabët janë tubu. Çka tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Dhe çka than shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Than hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Na mjafton Allahu azza wa jall, nga se nuk ka strehimo, strehimor nuk ka mbështetës më të mirë se Allahu Azza wa Jall Dhe Allahu Azza wa Jall kur pasi që sh... pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe shokët e tij u mbështetën, Allahu Azza wa Jall i shpëtoi dhe i bëni që të ngadhnjen, pa e bau derdh as një pik gjak, nga se Allahu Azza wa Jall i strehoj. Gjithashtu për Ibrahimi a.s mor bashkëshortën e tij, Hajerin bashkë me Ismailin dhe e la në vendin në Mekë, në vendin e Çabës, i la të vetmuar në mesin e shkretirës dhe u kthi Ibrahimi alayhis salam për Palestinë. E kur u kthi Ibrahimi alayhis salam alayhis salatu wasalam pa për, për Palestinë, Hajeri e pyeti Ibrahimin alayhis salam dhe i tha: "A këtu po na lën?" A në këtë vend të shkretë, po në alenja Ibrahim, e Ibrahim e a.s. nuk i këthenë të përgjigje. E pastaj, Ibrahim e a.s. e pyyti Hajjeri dhe i tha, a Allahu të ka urnuja Ibrahim që të në aleshtë në këtë vend, u përgjigj Ibrahim e a.s. dhe tha, po Allahu azëzë o gjellë, më ka porosit që që lonë në këtë vend. A tëri unë bështetë Hajjeri, Allahut Az-Zawajjel dhe u pajtu me taktimin Allahu Subhanahu wa Ta'ala dhe i tha atarët do të nami mjafton Allahu Az-Zawajjel gjithashtu tregohet me një njërje kur një njeri i quajtur hati më lasam kësh dëshirë të flakt që të viziton qaban që të krijen një obligim të Allahu Az-Zawajjel hati më lasam u patë përmalu për, malu për vendin e shenjt që të viziton qaban dhe të ban haqin. Me gjitha ta, familja artë ti nuk u pajtoshin që haqin më lasam të krin haqin nga se i thonin ti do të në lesh keq dheri të këthesh. Vetëm një vajza e ti i u përgjith babës e ti dhe tha o baba im, krije haqin, vizitoj e vendin e shenjt, përgjith u thirje sa Allahu të zogjellë, e gjengjen ton, leja Allahut azze o ne do t'im bështetim e Allahut, dhe Allahu azze o gjel do t'na mjafton, u përgjigj hatim lësam vajzës e ti, dhe vendosi që ta krien hajin, kaluan disa ditës, Deri sa ngelën e gjengje të keqë e, keq e familjarë të hati më lësëm, të gjithë familjarët, e fajsuan vajzën dhe i thanë, si i thave babës ton, që ti përgjigjet të shkon në haqë, dhe të na në këtë gjengje. Kjo vajzja niste me çaj dhe thonte, "Na mjafton Allahu, s'ka mbështetës më të mirë se Allahu. Funizues është Allahu, nuk është Hati më lasam. Hati më lasam ishte ai që ngrante sikur ne. E Allahu është furnizues më i mirë." Derisa e fajsuan atë shumë këtë vajzë dhe kjo ju drejtu Allahut Azza wa Jell që Allahu Azza wa Jell të zbret në dimën e ti. Të nesërmen, kalon, del mbreti me ushtrinë e ti. Në gjë e ti, e të kalon pra në shtëpi së hati më Troket në derë dhe kërkon ujë. Del kjo vajz dhe i afron mbretit ujë. E mbreti në këtë rast, e nëzirë për gjepit e ti një qese me dukatë dhe i adhuron kësaj vajze dhe ju thot ushtrisë së ti, apo shëqrujës vetë vetë, aji që e dënë mbretin, dhe pronë si kënë mbreti, në këtë rast, e pasurojnë të pinë, e pasurojnë familjartë e pasurojnë familjartë e hatim edhe në këtë rast, kjo vajzë, janis me qajtë. Atëre, familjartë i thojnë, pse po qanë tashë? Elhamdurillah, që Allahu na furnizojë, Allahu Azza wa Jell në pasuroj, mos çaj në këtë rast, ajo vajs, ju përgjegjë atyre dhe i tha, a dim se po qaj, s'po qaj, që Allahu Azza wa Jell, që s'po qaj, përshka këse Allahu Azza wa Jell, e di që i fonizon të gjithë kriesat e ti, mirë po po qaj, përshka këse një kriesa Allahut, në shiqoj me sirin e rahmetit, me sirin e mëshirës dhe në pasuroj Qka kish ndodh me ropë të Allahut, Sikur që Allahu azo o gjell, vetëm një qast, ti kish i qu me mëshirën e ti. Pre në lusim Allahu në azo që Allahu të në shiqon me rahmetin e ti, të në shiqon me mëshirën e ti. Lusim Allahu në azo që Allahu të në pasuron në zemra, që zemrat tona të imbështetën vetëm ati, të strehohën në në e ti. Gjithashtu nga transmiton imam Bukhariu një hadith të që nga Ebu Hrejra. Ebu Hrejra, Ebu Hrejra, transmiton dhe tregon dhe thot, pe sallallahu meri sallallahu alisallem, tregon për njeri nga beni Israelit, i cili vajti shkoj që një vlau i ti dhe kërkoj nga ai që ti huazon 100 dirhem. E ai kërkoi nga ai dëshmitar. E ki u përgjigj dhe tha, nuk posedoj dëshmitar. Dëshmitari im është Allahu Azza wa Pastaj ai kërkoi garantues që garanton për dinarët e ti që ja huazon. Tha garantuesi im është Allahu. Kaluan ditët, shumë shpejt. Dhe u pajtu ki njeri që të jetë Allahu dëshmitar dhe garantues për këtë njeri. Pasi që ka loj vadja, ki njeri i të bëj dinar të ti që të akthen borgjin dhe shkoj në skajnë të lumit, prit të do një bark që të kalon lumin. Me gjitha ta, kaloj të ndita dhe nuk kaloj as një bark. Spat mundësi që të kthejet në fshatin e ti, dhe t'ja kthen borxhin me gjithë ata ishte i kujdesshëm që ky njeri të kthehet borxhi në ditën e premtimit kur afro perëndimi dilit e mor një drum e hapi dhe i shtini dinart në amesin ati drunit, dhe shkoj një shkres, dhe i tregoj arsijet, pse kësko mundësi i kënjeri të vjen dhe hedhi këtë drunin në lum dhe i tha, o zoti madh dëshmitar për këtë uazim dhe për këtë borç të kanë bon bën ti garantues për këtë huazim dhe borç të kanë bon bën ti parcel e borxhin deri te zotnia që ja ka marr borxhin ndërsa ki njeri e prit të në skajnë të lumit dhe kur e pa se nuk po vjen, e mora drun që ta dhe zarmin. Kur shkoj në shtëpi, e hapi drunin, dhe i gjeti dinarët bashkë me letrën. Mirë po kënë nuk e la në këtë ke, që mënirë. Pas disa ditëve, kaloj një barkë dhe erë kënjëri dhe filloj të arsjetohet dhe të thotë. Wallahi, kam qenë i kujdeshëm, që ditën e premtimit të zbatoj. Ditën, kur të premtoha, që do të, të këthej borgjin, të vidhë dhe të këthej borgjin. Me gjitha ta nuk gjeta mjetë, që të arri delit e ti, për pos kësaj dite, arritat e ti, japra urna, borgjin, huan që të amora, në unësej Allahu az-Zogjel, që të akthej, dhe kërkojnë nga ti që të ban halal, për ditët që t'i vonova, a ju këthi dhe i tha, a nuk jetë ti që, një borgjin e marur, Ditën kur kërkova dëshmitar e ban Allahun, tha po. A nuk e lave garantues për huazimin që e mora Allahun? Tha po. Tha pra garantuesi et ma ka kthi borxhin. Ma ka kthi ditën kur isha duke pritë dhe e mora një drun dhe në mesin e drunit i gjeta dinarët të cilët u huazu. Në këtë mënyrë Pra Allah, për e meri sallallahu alaihi sallam, na të regon se aji cili më bështetat Allahu të azzë Allahu azzë o gjel, ati do t'i mjefton. Pra Allahu azzë o gjel, në ka porosit dhe në ka mësu, që mos t'i më bështetimi, kryesave të Allahu të azzë mos të shpresojmë, nga kryesat të Allahu subhanahu të hala, po nëse i më bështetimi, leti më bështetimi Allahu të azzë kërejtësisht, nga sa Allahu Azza wa Jall ka premtuar që ata që cilët i mbështeten Allahut, Allahu Azza wa Jall do t'i srehon, do t'i mburon, do t'i fornizon, do t'i hap dhirt nga ata që se kujtojnë. Ne lutim Allahun Azza wa Jall që Allahu të na ban prej atyre të cilët e kalojnë ditën e gjikimit pa llogari dhe pa dënim. Pra këta janë ata njerëz të cilët e meritojnë xhenetin e Allahut pa u ndalë në ditën e gjikimit. E meritojnë den xhenetin e Allahut pa dhënë llogari para Allahut Azza wa Jell. Nga se zemrat e tyre ishin të mbushura mbu për plot bindjen Allahun Azza wa Jell. Ishin ata njerëz të cilët bajnë durim deri të takohen me Allahun Azza wa Jell ishin të sinqert në kërkesën në kërkimin e xhennetit të Allahut azza wa jall. Ju mbështetën Allahut të rësisht, pra dhe merituan premtimin Allahut që Allahu azza wa jall të shpëton në ditën e gjykimit. Lusim Allahun azza wa jall që Allahut të na ban prej atënve që e meritojnë xhennetin e Allahut dhe deri në emisionet e ardhshme ju lëmë në në e Allahut, duke lutë Allahun subhanë o tala, ta që Allahut ju shpërbleje me të mirat e ti në këtë botë dhe në botën akiretit. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh.